Breshëria automatiku janë lëshuar mbi zyrat e njësisë administrative të Blinishtit në Lezhë, por fatmirësisht duke shkaktuar vetëm dëme materiale. Ngjarja është regjistruar rreth orës 2 të mëngjesit të së premtes, ndërsa mbeten të paqarta motivet dhe personat që shkaktuan këtë incident. Autorët kanë qelluar në pjesën e përparme të godinës, ndërsa plumbat kanë përshkruar pjesën më të madhe të këtij institucioni. Kanë qenë banorët të zonës të cilët kanë dëgjuar të shtënat dhe kanë njoftuar menjëherë policinë. Blut ka nisur më njëherë kërkimet, ndërkohë që në lidhje me ngjarjen bëhet e ditur se janë shoqëruar në komisariat 10 persona, të cilët po merren në pyetje. Gjithashtu grupi hetimor po merr në pyetje edhe drejtuesin si dhe punonjësit e njësisë administrative të Blinishtit për të mësuar më tepër detaje rreth ngjarjes, ndërkohë që në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar 13 gëzhoja automatiku të gjetura në vendin e ngjarjes.